Amerika është përfshirë nga ethet e zgjedhjeve, emisioni Focus mbrëmje në të entes në drejtimin e gazetarit Ermal Sika, u fokusua te ky proces, tematika Amerika voton, kishte të ftuar në studio profesorën e asociuar Fjoral Bavelaj, drejtuese departamentit të biznesit në Universitetin e Vlorës Ismail Qemali, Laureta Petoshati, shkrimtare, moderatore e emisionit HEA, Vullnet Bilbilaj, këshilltar në Këshillin Bashkiak të Vlorës i subjektit të Partisë Socialiste, si dhe Gjergj Nika, po ashtu këshilltar në Këshillin Bashkiak të Vlorës i subjektit Partia Demokratike. Gjatë emisionit u zhvilluan po ashtu edhe dy lidhje Skype nga Amerika me Besa Sharaj nga Ohio, kandidate për Senatin e shtetit të Ohios, si dhe me mjekun Ardian Kraja nga Florida. Dërsa fushata presidenciale ka hyrë tashmë në javën e saj të fundit, kandidati republikan për president Donald Trump dhe rivalja e tij kandidate Kamala Harris akuzojnë njëri tjetrin për thellimin e mosmarrëveshjeve në një vend thellësisht të polarizuar. Por kush do t'i fitojë zgjedhjet, çfarë thonë sondazhet? Të ftuarit në studio ishin të ndarë në qëndrimet e tyre, ndërsa komentuan edhe profilet e të dy kandidatëve Trump dhe Harris e kanë folur për programet e kandidatëve, por edhe për polemikat e fundit me styre. Sondazhet të parazgjedhore në Shtetet e Bashkuara të Amerikës tregojnë një garë kokë më kokë mes dy kandidatve, Republikanit Donald Trump si dhe Demokrates Kamala Harris. Të ftuarit e cilësuan një garë rot më rot, pasi, si pas tyre, mbështetja për të dy kandidatët është thuajse e barabart. Çështjet e abortit apo edhe emigrantve, si dhe qëndrimet e dy kandidatve për president për këto çështje, ishin një pjesë tjetër interesante e bisedës. Të ftuarit ndan qëndrime të ndryshme dhe për sa i përket rolit të presidentit të ri, kushdo qoftë ai për armpushimin mes Rusisë dhe Ukrainës apo edhe në lidhjen e mesme. Dy atentatet e dështuara ndaj Trump dhe deklarata e Papës duke ju drejtuar popullit amerikan zgjidhni të keqen më të vogël pjesë e diskutimit. Pyetje se çfarë ndikimi do të ketë administrata e re amerikane në politikën shqiptare. Të ftuarit në studio, ju përgjigjet një zëri se nuk do të ketë asnjë ndikim. Emisioni Focus në ekranin e televizionit 6 plus i Vlora rikthehet të njëjtën në arshme në orën 20 në ndrejtimin e autorit gazetarit Ermal Sika.